Letrës së dytë të kryeministrit Edi Rama për dialog, kryetari i Partisë Demokratike përpos rritjeve sociale, ju përgjigjeve nga Vora ku zhvilloi një takim me mbështetës. Lulzim Basha theksoi se largimi i kreut të qeverisë është parakusht për nisjen e dialogut politik. Një dialog kombëtar me gjithë ju vëllezër dhe motra, me gjithë shqiptarët, për të vendosur së bashku jo thjesht largimin e Edi Ramës, sepse largimi Edi Ramës është parakusht i panegocjueshëm për hapjen e dialogut politik. Por përmes një dialogu gjithëpërfshirës kombëtar, që ju të keni mundësinë përmes zërit tuaj dhe votës tuaj të vendosni për një sistem elektoral që ju përfaqëson ju. Basha u shpreh se vendi ndodhet në një udhëkryq të rrezikshëm ku pushteti qeverisë nuk mund të kontrollohet nga asnjë institucion. Qytetarëve ju bëri thirrje që të marrin pjesë në protestën e 6 kombëtare që do të zhvillohet të shtunën e 25 majit.